Gani Koci, zëvendësministër i zhvillimit ekonomik dhe antar i kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës, është i ftuar sonte në studion e Kontaktit, me të cilin do të flasim për zhvillimet politike në vend, do të flasim për Partinë Demokratike të Kosovës, pali ish liderin e saj Hashim Taçi, si dhe shkurtimisht do të flasim edhe për organizimin e protestave të vitit 1989. Mirëmbrëma dhe mirë se vini nderuar. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeju. Po nisim me zhvillimet e fundit politike, po bën 6 muaj që kuvendi i Kosovës nuk po mund të zhvillojë punimet në mënyrë normale për shkak të pengesave që po i paraqet opozita. Si keni parë ju këto zhvillime? Po janë që 6 muaj, përveç këtyre zhvillimeve që ndodhin, atë shumë analiza, atë shumë debate, atë shumë emisione televizive, dhe se cila në mënyrën e vetë ka shpjegu këtë po quaj këto ngjarje dhe këtë që po ndodhin në Kosovë. Për mendimin tim, është një diçka që nuk i duhet Kosovës pikrisht në këto periudha dhe pretekstet ose arsyet ose shkaset ose shkaqet për cilat bëhen këto më duket se kanë kalu çdo arsye të një protestimi dhe natyrisht janë kriju mbi bazë të një kauze jo të drejt, jo të sakt dhe jo reale, por që në një të kohë është shumë e ndishme për vetë opinionin dhe për vetë qytetarët e Kosovës. Pra ndaj, po për sërris edhe atë që duke ditur vërtet se kanë dy kërkesa ose mbi bazën e dy, qeshtje kanë grit një kauz atë të bashkësis të komunave me shumicë serbe dhe të demarkacionit, për cilat janë dhënë vlerësime, janë dhënë edhe vlerësime institucionale, dhe janë hapë të gjitha dyert, edhe të komunikimit, edhe të përmirësimit eventual të lëshimeve eventuale, dhe opozita ngul këmbë vetëm në dorëheqjen, gjë për cilën për mendimin tim është krejtësisht e paarsyeshme dhe krejtësisht e pavend, edhe në kohë, edhe në hapësirë, edhe në ato faza ose procese në cilat po kalon Kosova, jo vetëm brenda, po edhe në aspektin ndërkombëtar, në aspektin edhe përfaqësimit, edhe antarësimit në mekanizmat e ndryshëm ndërkombëtar. Së fundi, zotëri Koci, ka luhati për brenda blokut opozitar. Partia Nisma për Kosovën ka hequr dorë nga përdorimi i gazit lëcjels, në anën tjetër e kemi AK-n që ka hequr dorë nga kuvendi, ka bojkotuar seancat, por është lëvizja vendosi e cila nuk po heq dorë as nga gazi, as nga bojkoti. Çka do të thotë kjo? Të gjitha këto janë veprime të tyre që ata i mendojnë dhe ata i bëjnë dhe natyrisht edhe i projektojnë, por një gjë du të them për vetëvendosjes. Është një parti, po e quaj partia, i thot veti lëvizje, është një parti që ka lind në rrugë dhe ajo kursësi nuk mund ta mendoj vetveten në institucion, gjë që është edhe pjesë e institucionit, dhe unë mendoj se vetëm rruga asaj i banë mirë. Do të ishte mirë që nga jo, ose nga lindja asaj prej rruge, mos mbetet në rrugë, po t'i kthehet institucioneve, sepse kanë përgjithësi, kanë votues, kanë antarë në kuvendin e Republikës Kosovës, dhe natyrisht ata deputet kanë përgjithësi para zgjedhjeve të vetë. Dhe të gjitha kërkesat e tyne, të gjitha shqetësimet e tyne, të gjithë ne jemi të shqetësuar për fazën që kalon Kosova. Le t'i shtrojnë atje ku duhet. Sepse ata që lindin në rrugë nuk përfundojnë kërkun tjetër për post në rrugë. Do të mësohen dhe të respektojnë institucionet e Kosovës. Është mirë që ka sinjale, ka shenja, edhe të AK-s, po edhe të Nismës, që të mos vazhdojnë me këtë formë të protestimit tyre, po pavarësisht edhe për i kërkesave të tyne që të heqin dorë nga e që sot është bërë aqë banale, përdorimi i gazit lëtësjels, prapë dje u përdorë, fatë mirësisht nuk u përdorë nga këto dy subjekte tjera, por pikrisht vetëm nga njerëzit ose deputetet e levizis. Gazi lëtësjelës u përdorë edhe në sansën, kërë zgjedhë presidenti i ri Republikës, zotri Taçi, në fund të muajt shkurt. Si eshin ju zgjedhën e presidentit të ri? Unë e mendoj që një gjedhë e tilë nuk do duhet ndate, për faktin e një randësijet veçantë zgjedhës të presidentit, por pavarësisht kësaj, ne kemi ditë që do të ndodhë kjo, dhe ajo ndodhi, në Kuvendin e Republikës të Kosovës janë përdorë dhe janë shfrytzuar të gjitha procedurat ligjore
dhe kushtetuese, po edhe mbi bazë të rregullores të punës të kuvendit, dhe ato procese dhe ato procedura janë përputhshmëri të plot me formën dhe mënyrën se si është rregulluar ligjërisht dhe më kushtetues zgjedhja e presidentit të Republikës së Kosovës. Por ndryshe po mendon opozita, po e bën kontestimin e saj, madje ka dërguar rastin edhe në gjykatën kushtetuese. Është e drejtë e opozitës dhe jo vetëm e opozitës, por se cilit prej atyre që kanë të drejtë të drejtohen gjykatës kushtetuese, që shqetësimet e tyre ose vërejtjet që mund t'i kenë në mos përfilljen e anës të kushtetutës ose kushtetutshmëris që t'i drejtojnë gjukatës. Është drejtë e tyne dhe natyrisht ne presim se gjukata kushtetutëse do të delë me spaku me shpjegimet e veta ose me një vendim të vetën që mendojmë se do t'jetë vendim në... Se të lapalë duhet të respektojë vendimin absolutisht, e gjukatës. Ai vendim duhet të respektohet dhe ne si Parti Demokratike dhe jo vetëm si Parti Demokratike, por edhe si qytetar, edhe si njerëz mendojmë që zgjedhja është bërë në përputhshmëri të plot me të gjitha normat dhe në të gjitha rregullat që janë parapara për zgjedhjen e presidentit të Republikës. PDK ka humbur njeriu më të votuar të saj dhe në të partive tjera në vendin. Sa do të mund ta pengoj ose sa do t'i paraqes pengesë PDK-s në të ardhmen bërja e thashë president? PDK nuk ka humbur njeriu e saj. Hashim tha që partia si hashim tha që si president në ardhje tash ka qenë dhe është produkt i Partisë Demokratike të Kosovës dhe është lider cili ka kriju Partinë Demokratike të Kosovës bashkë me shumë të tjerë dhe natyrisht gjithë angazhimi i tij dhe i Partisë Demokratike të tij në rrugën e drejtë për realizimin e synimeve dhe qëllimeve për Kosovën, edhe aty në politike, edhe aty në ekonomike, edhe sociale, edhe kulturore, kanë kulmu dhe natyrisht është më meritori që tjetë në partin, në që tjetë presidenti vendit dhe që të përfaqësoj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Ne si parti, nështë ta kemi pas dy emocione, t'i quaj kështu, emocionin e parë që nuk e kemi më, do të thotë që ka qenë pa liderin e partisë. Se kemi më liderin e partisë me të cilin jemi mësuar kaq kohë dhe në anën tjetër ka qenë një gëzim sepse Partia Demokratike arriti më në fund me krejt angazhimin e vet ta ketë edhe presidentin e shtetit, presidentin e Republikës së Kosovës. Prandaj këtë nuk e quaj humbje të partisë dhe e quaj fitore të Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe Partia Demokratike e Kosovës me këte, jo që do të zbehet, jo që do pësot, por për kundrazi, do tjetë edhe me fuqishme dhe do tjetë edhe me fort në synimet dhe qëllimet programore të veta që i ka. Tani me bërin e thashë president, a duhet që PDK të vazhdoj koalicionin bashkë qeveris me lidhën demokratikë? Jo keni për cilë, sigurisht edhe mbledhjen e këshillit drejtues, mbledhja parë pa kryetarin Hashim Thaçi, dhe ato ka dalë edhe një deklaratë se ne vazhdojmë që të respektojmë marrëveshjen e koalicionit dhe jo vetëm të respektojmë, po të fuqizojmë atë në mënyrë që të realizojmë qëllimet e përbashkëta programore qeveritare në Republikën e Kosovës. Pikërisht në atë këshill drejtues keni vendosur që me 7 maj të mbahet edhe konventa zgjedhore e partisë. A do të bëhet vetëm zgjedhja e kryetarit në këtë këto çështje janë çështje statutare, që mund të ndryshojnë. Po, statutit të Partisë Demokratike të Kosovës është i vetmi organ konventa që mund të ndryshojë statutin. Sipas statutit është e përcaktuar që në mungesë të kryetarit partisë për çfarëdo rasti e zaventson zavenc kryetari. Deri më tash ne kemi pas zavenc kryetarin Kadri Veseli dhe ne kemi dasht me fuqizu këtë regull statutore dhe me mbajten e zgjedh këtë dispozit, këtë regull të statutit, të mbajmë këshillin drejtues dhe edhe njëherë të fuqizojmë pozicionin e zavenc kryetarit deri në konventën e arshme që është përcaktuar të mbahet me 7 maj të këtij viti. Caktimi i zotrit Veselin si ushtruesi tyre i kryetarit të PDK-s, a do të thotë se i njëjti do të bëhet kryetar, do të marrë timonin e Partisë Demokratike të Kosovës? Këto
çështje mund të jenë janë hipotetike. Partia Demokratike nuk ka një leadership shumë stabil, dhe këtë falë pikrisht ish kryetarit Partisë Demokratike të Zotit Thaçi. Njerëzit e Partisë Demokratike janë Partinë Demokratike pse duan programin dhe I duan qëllimet që janë përcaktuara me programin, por jo që të bëhen kryetar ose të bëhen zëvendës kryetar ose të jenë kryetar ose të zgjidhen në përposte. Prandaj në këtë drejtim, ndoshta me përndryshim nga partitë tjera, ne nuk e kemi këtë problem. Partia Demokratike ka një leadership të stabil, ka të fuqishëm dhe cili do prej tyne nesër mund të jetë kryetari Partisë Demokratike të Kosovës dhe të vazhdoj atë rrugë që kemi pas deri më tani. Në rast që zotri Veseli bëhet kryetar, sigurisht që dikush duhet të vijë tani prapë në vend të Veselit si zëvendës kryetar I partisë. A keni menduar për emra zotri Koci se kush mund të zëvendësoj? Ato çështje dhe për emra nuk është menduar, thash kemi rregullat e mbrojtshme zgjedhore të Partisë Demokratike të Kosovës dhe në momente kur I vjen radha këtyre, ne do të zbatojmë ato rregulla. Jemi parti demokratike, me një demokraci jashtëzakonisht fuqishme të mbrojtshme, që respektojmë edhe mendimin kundër dhe ne ju përmbahemi aty në rregullave dhe po shpresoj që edhe ju do të bindeni se konventa e jashtëzakonshme, është konventi jashtëzakonshme kjo, për zgjedhjen e kryetarit do të tregoj se cila është Partia Demokratike. Cila do të votojnë 700 delegatë. 700 delegatë do të votojnë. Dhe ato do të shihni vërtet se cila është dhe Partia Demokratike dhe cila është fuqia e Partisë Demokratike në këtë konstelacion politik të Kosovës. Pa, të flasim pak edhe për protestat e vitit 1989. Pikërisht me 11 mars se ati viti u organizuan protestat, ishin njëri ndër organizatorët e tyre. Se erdhi deri te ky organizim? Ashtë, unë kam folë edhe herë tjera për këto ngjarje dhe për mendimin tim këto ngjarje janë një vazhdimësie. Gjitha saj përpjekjes të shqiptarëve të ndarë dhe të rëbruar, që nga viti 1912 e këtej, dhe ndoshtë ajo që veçan për I periudave tjera, është se pikrisht 11 marsi ose para 35 vite, që ne figurativisht, simbolikisht e kemi quajtur pranvera të dhe të ne, janë ngjarje që shënojnë një rifilim, ose një epokë, një kthes të madhe në historinë tonë, sepse filluan me 11 mars dhe nga jo ditë, për çdo qast, për çdo ditë, për çdo muaj, për çdo vit, nuk u ndal deri me kurorëzimin e lirisë të Kosovës, do thotë deri me krimin e ushtrisë shtrimtare të Kosovës, luftës së shajtë saj dhe kurorëzimit me lirinë e Kosovës dhe largimin e Serbisë në vitin 1999 ose në qershor të vitit 1999. Më parë keni deklaruar se sikur të mos ishin këto protesta, Kosova sot do të ishte sikur Vojvodina në Serbi. Është fol shumë flitet edhe sot, a ishin të koshme, të parakoshme, a ishin të duhur apo jo të duhur. Unë po përsëris edhe një herë. Të gjithë ata që ishin në pushtet atëherë mbrojnë atë, si me thonë, atë qëndrimin e tyre, se neve nga damtun demonstratat, se ne ishim ka shkojmë ka Republika e 6 ose 7 në ishë Jugoslavi. Këto janë vetëm arsytime boshe, jo për thonë një realitet, që ka mund të ndodhë, po për të arsytu mos veprimet e veta, ose veprimet e këqia politike ta e sojkojnë në kurrez të popullit dhe të Kosovës. Une po e përsëris, të mos ishin ngjarjet e vitit 1989, Kosova do të kishte fatin e Vojvodinës sot. Ju e dini qëfar fati ka sot Vojvodinë. Dhe pikrisht të regon fakti se në ato pak, po I quaj pak, se nuk janë pak, po shumë, ndryshime kushtetuese të vitit 88 dhe 89, pat shumë pak njerëz që dolën, po tham njerëz të pushtetit atëshëm, që dolën kunder aty në ndryshimeve që ndodhen atëherë. Kishte edhe akademik që ishin për ato ndryshime, kishte edhe politikan, kishte nga të gjitha shtresat dhe shumë pak për tyre dolën që ju kundërvun aty në ndryshimeve të asoj kohë. Dhe kjo të regon se vërtet Kosova sot nuk do të ishte shtetë I pavarur, nuk do të ishte shtetë sovran, sikur mos të ishte në, po tham,
teltenishe, po në radhë parë thash është vazhdimësi, sikur mos ishte lufta e fundit, lufta e lavdishme e ushqerisë shtetërimtare të Kosovës. Do të rikoci, ne të falenderojmë shumë për këtë intervistë. Faleminderit juve. Ne të ndërruar shikues, shkojmë me një blok reklamash dhe rikthehemi sërish në studion e kontaktit me informacione dhe zhvillimet e tjera.